Kandidati opozitës për bashkin e tiranës Belind Këliqi ka dërzuar këtë të inte mandatin e deputetit duke mbajtur edhe një fjalim të fort në foltorin e kuvendit. Këliqi cili ullë për her të parë në karigen e deputetit në shtator të vitit 2021 ka shpreju shgënjimin për atë që ka parë dhe është dëshmuar në këtë ko në kuvendin e Republikës së Shqipëris. Shpejt vura resë shenëtri jo që nuk gjeta, por më keshë profania, spekulimi, gënjesht, rasulmi, urejtja e vulgu, që në tiparet e pandashmet parlamentit tonë. Po thuaj zgjë këtu nuk dalova që ka të bëjë me jetën e qyvetarve e me shqetsimet e tyre. Një rendje të shmëndur për interesin personal, një makutri për pushtet, një lakmi për privilegje. Nuk hasa në asë një momente, nuk pash në dy vite atë të që njëhet si boja, si për masa e njëriut. Të ti e asaj që ju ka votuar, që anë ka votuar bashkarisht që në ka siel këtu të jemi besnik të tyre që të mbrojmë interesat, ëndrat dhe aspiratat. Në fjallën e ti, kandidati opozitës për bashkin e tiranës nuk i kushse kritikat edhe për situatën e kryuar në partin demokratika. Me shumë kolekt partiz demokratike, jemi munduar të qëndrojmë fort në mbrojtet interesit publik, të ngrem kauzat, luftojmë korupcionin, si me denoncime që kemi bërë apo me raste konkrete, si a i Komisionit Hetimor për aferën e incineratorve por nuk mund të them se a kemi dalë edhe ne aq sa duhet. Nuk kemi shkëlqyer as ne. Pasi edhe në mesin tonë në një moment nxori krye një përplasje e brëndshme që na mori shumë kohë e shumë energji. Dhe edhe pse kemi qëndruar mbi disa parime e vlera, nuk mund të them se i kemi shërbyer qytetarëve me shërnajën tonë e as e kemi mbrojtur dot më së miri interesin e tyre dhe interesin publik. Belind Kliqi sëllin e vëmëndja edhe një bised të bërë në salën e parlamentit në të torë të vitit 1921, e cila si pas është aktuale edhe në ditët e sotme. Deputeti i drejtojt Ministri të Financave, prandaj ndaj duat pyes Ministrin e Financave, përse veç rogave i ka pague mase njim djetëmi franga arë këtyre në mpunzve. Në këtë mënyrë, kanë vepru edhe Ministrat e tjerë, këshu që për shpërblime janë argjue mase djetëmi Napoleona, Këto pare janë argjue këtë në vënd që të përdorshin për ndonjë shkollë, spital, rrugë e tjera. Këto fjalë të thëna në salën e kuvendit Shqipërisë në të etorë të vitit 1921, janë fjalët e deputetit Tiranës në parlament në parë masar këllicit së të rrgjushetim. Dhe është e pa falqme për klasën tonë politike, për gjitha ta që kanë hyre kanë dalë nga kjo salë, që këto fjalë sot të tinglojnë ma aktuale se kurë. Këllici rënditi disa prej parimeve që a i do të ndjek në këtë nisëm të re politike dhe vlerat për të cilat do të luftoj. Unë jam tërësish për një model tjetër, të një mardhënjet hapur të ndershme derin fund me qëvetarin, një kontrat që bazohet në bitë vërtetën, një kurës i rriqe e përjashton një ere mirë gënjeshtën, shtirjen apo mashtrimin elektoral, një model e alternativ që kryon një qeverise që shiet gjdo ditë në dritë të djelit, e kontrolohet gjdo dit për i qëtëarit. Interesi publik, interesi i qëtëarve, i të rinve, i të rejave, i familjeve, e ardhme e fmive të këti qyteti do tjen e vetëmja busull dhe i vetëmi orientim i imi. E fuqi në botë që më ndalon nga kjo, sigurisht që nuk ka. Sepse asgjë për mua nuk është më e shenjë se fjalla e dhënë, besimi i marë, premtimi, fytyra dhe emri imë. Kandidati opozitës për bashkin e tiranës, Belind Këliqi, ju bëri thirje deputetve socialistë që të përqafojnë edhe ata ndryshimin që po vjenë më 14 maj.